punën me Komisionin Hetimor? Do të zbatojmë kushtetutën. Gjej rasti dhe njëherë publikisht i bëj thirrje gjykatës kushtetuese ta marrë në shqyrtim me prioritet ligjin e ri. Derisa të vijë ky moment, ne do të zbatojmë drejt për drejti kushtetutën e përsëris nëse ajo që është rënë dakord parimisht në konferencën e kryetarëve për të gjitha çështjet finalizohet. Dëgjoni interesin e majorantës. Tani ju lutem. Ju lutem. Ju thatë se nuk u bënë negociata me zotin Rama në moment. Por fat që është çështje e kuvendit. Ndërkohë, më herë ku nga kuvendi ju jeni përshtatur për fat aksioni, që ne apo zot kuvendi se komandohet nga Rama. Pse në këtë rast kuvendi nuk po komandohet nga Rama për negociata? Çfarë ndryshon? Që Edi Rama komandon deputetët e tij dhe përfaqësuesit e tij në kuvend, s'ka asnjë dyshim për këtë. Ajo që unë thash është që opozita është ulur aty ku e ka vënë te konferenca e kryetarëve dhe i gjithë diskutimi dhe dialogu është bërë në konferencën e kryetarëve. Ata kanë pjesën e vet në konferencë, ne kemi pjesën tonë që na ka mandatuar qytetarët. Zoti Bardhi, ditën e sotme është shtyr të finalizojë. Që ta kuptojmë, marrveshja është prishur, po shkon drejt dështimit, ku është ngërçi? Pse nuk po finalizohet sot? Tani, unë i bjetë për sërisë atë që thash në nisje të konferences time. Unë thash, po punojmë, ju nuk thash për objektin. Pa tjetër, sa ko puna vion dhe nuk ka një produkt final, po vion puna për të treja çështjet. Nëse finalizohet dakordësia, bëhet me vot në kuvendin e Shqipërisë, miratohen tre vendimet që do duhet miratohen për çështjet që është rënë dakord dje, nëse nuk do të finalizohet, ju do merrni vesh arsyen pse nuk e përsëris grupi parlamentar i Partisë Demokratike i qëndron pik për pik dakordësisë në parim të rënë dje në konferencën e kryetarëve. Zoti Bardhi, a jeni dakordësuar ju me Partinë Socialiste për shtyrjen e kësaj konference apo ka qenë një vendim i njëanshëm që keni marrë vesh më vetëm? Jo, është dakordsuar shtyra e mbledhjes, sako vion puna për finalizimin e akteve. Zoti Bardhi, keni ju një ngërç sa i takon çështjes së nën komisionit dhe sipas rregullore, ky nën komision do të jetë 4 apo duhet të jetë numri i 8 klientarëve dhe do të jetë një nën komision apo një grup pune? Lidhur me këtë është duke u punuar në këtë moment, e rëndësishme për opozitën dhe grupin parlamentar të Partisë Demokratike është proces e reformave të jenë gjithë përfshirëse dhe konsensuale, pjesë e një dialogu transparent politik, që sigurisht opozita përfaqësohet me atë që ajo vetë cakton, dhe majoranca përfaqësohet me atë që ajo vetë cakton, dhe produkti tjetë në interes të qytetarëve shqiptarë. Zoti Bardhi, grupi punës apo në komisioni është vetëm për reformën zgjedhore apo dhe për çështet e tjera? Është për çdo ligj që kërkon konsensus pra 3/5 e votave. Ka patur lajme fake, sikur pjesë e këtij, po themi, nën komisioni do të jenë ligjet që prekin reformën në drejtësi, e kam qartësuar dje që kjo është një gënjeshtër, është një e pavërtetë. Nën komisioni nuk ka lidhje me ligjet që prekin paketën e reformës në drejtësi. Zotë Bardhi, do të një nën komision apo do të një grup punë që po diskutohet? Po çfarë rëndësie ka veja emrin si të duash, e rëndësishme është mekanizmi si punohet në këtë strukturë dhe produkti i këtij strukturës. Kjo është për nën komisionet që ngrihen brenda një komisioni, ky rregull që ju thoni, në rast një vendim i kuvendit i cili dakordsohet dhe merr numrin e nevojshëm të votave është i njëjti rregull si rregulloria e kuvendit të Shqipërisë. Sot e bardhë edhe pyetje të fundit. Nga ky nën të fundit nga unë, nga ky nën komision a përjashtohen deputetët që kanë krah Lulzim Bashës sepse si do të jetë puna a kanë edhe deputet pas vetes? Pas vetes e dyta se kush përfaqëson net apo strukturat brenda i Partisë Demokratike. Nuk kemi ende në atë fazë të caktimit të antarëve, por e rikonfirmoj zoti Bylykbashi do të jetë një antar, antarin e dytë do ta caktoj nëse ngrihet struktura grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Okay, faleminderit.